Kur të kthehen para nxënësve në shtator, mësimdhënësve kosovar do t'ju duhet të kenë kujdes se përgatitje shtesë në krahasim me vitet paraprake. Gjatë vitit të ri shkollor, ata do të vizitohen nëpër klasa nga inspektorët e arsimit, të cilët do ta masin performancën e tyre në mësim. Vlerësimi i performancës do të bëhet kryesisht do të ndahet në dy komponente, ka të bëjë me vlerësimin e brendshëm dhe të jashtëm. Vlerësimi i brendshëm do të bëhet përmes pyetësorëve, që ka të bëjë domethënë vetë vlerësimin nga mësimdhënësit dhe vlerësimin nga drejtori i shkollës. Ndërsa vlerësimin e jashtëm do të bëhet nga inspektorët e arsimit. Me këtë proces, Ministria synon të angrisë cilësinë në arsim. Ata që pas vlerësimit, dhe më thonë, të regojnë që janë të ngritur, janë të kualifikuar, ata do të ngritën, do të vazhdojnë të ngritën e karierë, dhe pjesat tjetër të cilët kanë mungesë do të ofrojnë trajnime shtesë edhe për një vit. E me këtë vendim të Ministrisë së Arsimit, ku pritet të dihet sakt se ku qëndrojnë mësimdhënësit me përgatitjen e tyre profesionale, dakord është edhe kryetari i Sindikatës së Arsimit, Rahman Jasharaj. Vetëse ky dyshon në efikasitetin e vetëm 21 inspektorëve që do duhet të monitorojnë punën e rreth 23.000 mësimdhënësve. Kam prikë se me një numër të vogël të inspektorëve vështirë të arrijet kjo, aq më tepër kur dihet se kemi më shumë se 1.000 institucione arsimore të arsimit paraunitësor. Gashi nga Mashte pranon se numri inspektorëve vlerësues është i vogël, por sipas tij, me miratimin e projektligjit për inspektoratin e arsimit do të ketë më shumë të tillë. E sindikalisti Jasharaj kërkon që ata të jenë profesionistë në lëndët që kanë për t'i vlerësuar.